Gjithçka të duhet për një super verë, të sjell super stacioni. Ndalesa e radhës 24 dhe 25 korik në Durrës me Butrin Timerin, 28 korik në Vlor me Eugend Bushpepa dhe Aleksandr Gjoka. Në ndiq në stacionin e radhës me surpriza dhe internet për të gjithë. Alt Telecom, me ju të parët.